Në takimin e sotëm të Komisionit Anketues për ngjarjet e 24 vjetorit do të marrin pjesë personalisht Kryeministri Nikola Gruevski dhe kreu i LSDM-s Zoran Zaev. Formati i sotëm i mbledhës së këtij grupi vjen një ditë pas takimit në mes Kryeministrit dhe liderit të opozitës. Gruevski dhe Zaev janë të akorduar të bëjnë përpjekje shtesë për tejkalimin e problemit në Komisionin Anketues pas dorëheqjes së kreut të tij, Borçe Davidkovski dhe refuzimit të faleve të nënshkruajnë raportin e hartuar. Dy liderët kanë rënë dakord që nëse deri të premte nuk arrihet një zgjidhje për situatën, do t'i japet fund këtij procesi pa një vendim final.